Redhë 100 qytetarë serb të veriut, shumica, afarist, kam protestuar sot në veri të Mitrovicës kundër ndalimi të importit të maldrave nga Serbia në Kosovë dhe konfiskimit të tyre. Ata po ashtu njëftuan se ka njësur edhe një peticion për mes cilit kërkojnë nga organit përgjece, lejimin për sëri dhe papengis të këtyre maldrave në Kosovë. Dushan nga shqy që cili foli në emër të protestuezve, tha se dëshirojnë që gjendja të kthejet si më parë. Ne dëshërojmë që aksionet e një anshme të konfiskimit të mallrave të ndërpritën. Duam që gjendja të kthejtë si kur para muaj e qëshorë, kur është marrë një vendimi tjilë për mallrat me urgjinë serbe. Dua të potencioj se aksionet e tjila nuk për jo pëlqenë asë në juk të ibrit, para se gjithash e kam fjallëm për shqiptarët. Protesta që zgjati rreth një orë kaloi pa ndonjë incident, derisa në shenjë solidarizimi, të gjitha dyqanet në veri Mitrovicës u mbyllën nga ora 12 deri në 14. Në 14 qeshor, qeveria Kosovës ndaloj hyrjen e kamioneve me targa serbe dhe importin e maldrave me origin nga Serbia, për ashtësue sigurie. Ky vendim ishte përgjigjen daj arrestimit të tre zyrtarve policor të Kosovës nga forcat serbe. Si pas të dënave të agjensi së statistikave të Kosovës, në qeshor të viti 2022, Kosova kishte importuar maldra nga Serbia në vlerë prej afro 34 milion eurosh. Krasuar me këtë periudhë, të dhënat e qëshorit të këti viti, tregojnë regojnë rënje të importit të produkteve serbe, pasivlera malrave të importuara nga Serbia është rrëth 13 milion euro.